Në kuadër të masave shtrënguese të ndërmarra nga qeveria shqiptare si pasojë përhapjes së COVID-19, shërbimet ofruara nga zyra e punësimit në Durrës kanë kaluar online. Drejtuesi i këtij institucioni, Indrit Buka, sqaron për Adrianet se po procedohet normalisht. Aktualisht, ky ambient rezulton i mbyllur, por çdo shërbim është funksional nëpërmjet rrjeteve të komunikimit elektronik. Ligji për pagesën e papunësisë nuk ka ndryshuar, është po ai, që është ligji numër 7703 i datës 11/3/1993 me ndryshim të një vendimi që ka dalë në 2018, vendimi 161 për pagesën e papunësisë. Ne po funksionojmë në çdo aspekt online. Zyra punës punon nga ora 8 e mëngjesit deri në 16:30 mbasdites dhe i gjithë stafi i zyrës është në punë, por ama online. Ku do të thotë që gjithë personat që janë të regjistruar në zyra punës deri në këto momente, ne po ja përditësojmë dhënat edhe po i marrim aktiv në sistemin tonë. Në lidhje me procesin e regjistrimit si punë kërkues, Zoti Buka sqaron se hapi parë i aplikimit mundësohet nëpërmjet portalit i Albania. Njëherësh, ai shpreh se për individët që nuk kanë akses në internet, janë numrat e telefonit përfshirë edhe të vetë drejtuesit të institucionit që mund të vinë në ndihmë qytetarëve. Pjesa tjetër pastaj është pjesa e atyre personave që duhan të regjistrohen. Personat që duhen të regjistrohen në zyrën e punës kanë të drejtën të regjistrohen, por jo nëpërmjet intervistave të bëra nëpër zyrat e punës, siç ka funksionuar para kësaj situate që neve ndodhemi sot. Aplikimi bëhet nëpërmjet portalit e Albania. Ke puna është një rubrik që thot aplikim për regjistrim punë kërkues i papunë. Çdo qytetar nuk mundet që të regjistrohet online, po bën aplikimin për të regjistruar. Dhe në momentin e parë që bëhet aplikimi për të regjistruar këtë zyra e punës, sportelet apo zyra e punës i merr këta qytetarë në telefon dhe bën një intervistë nëpërmjet telefonit dhe këto persona përfitojnë statusin e punëkërkuesit të papunë. Ata persona që nuk kanë akses në internet, nuk kanë akses ke e Albania, nuk din të përdorin adresat e emailit, nuk kanë internet në shtëpi, janë numrat e telefonit, ku është numri im i telefonit që në çdo kohë i përgjigjet të gjithë atyre që kërkojnë shërbime edhe jashtë orarit të punës, janë edhe dy numrat e zyrës që këto dy numra funksionojnë duke i pas specialistët dhe punojnë gjithë ditën. Mund të jenë edhe të zën, sepse bëhen intervistat dhe regjistrimi i punëkërkuesve nëpërmjet këtyre dy numrave. Mbas orës 4:30 ato numra janë të pa disponueshëm, vjen telefoni por nuk përgjigjet njëri. Kurse telefoni im celulari është në çdo kohë i hapur, mund të dërgoj një SMS apo një thirrje dhe unë jam i gatshëm t'i sqaroj të gjithë. Kreu i zyrës së punësimit Durrës deklaron se ligji për pagesën e papunësisë nuk ka ndryshuar, duke nënvizuar se gjatë kësaj periudhe, si pasojë e situatës së krijuar, janë lehtësuar procedurat për qytetarët, të cilët kërkojnë të regjistrohen si punëkërkues. Ka pas përfitues, unë të shpjegoj. Ligji për pagesën e papunësisë është po ai. Ligji nuk ka ndryshuar. Ndryshimi është bërë në 2018 me një vendim, që është vendimi 161, që ka ndryshuar funksionimin dhe pagesën. Mi fjalë, pagesa nuk është më aq sa ka qenë, por është 50% e pagës minimale të përfituesit. Kushtet duhet të jenë që duhet të ketë 12 muaj punë, jo më shumë se 6 muaj nga momenti i largimit nga puna, duhet regjistrohet dhe të aplikoj për të përfituar të pagesë papunësie. Njerëzit nuk duhet ngatrohen, që thonë paga luftës apo bonusi, por ama ke FKM-ja, ke vendimi i Këshillit të Ministrave, që doli me 27/3/2020, për t'i arë ndim biznesit dhe punëkërkuesve apo personave që janë marrëdhënie pune, u përfshi edhe zyra punës në bazë të ligjit për pagesën e papunësisë dhe i krijoi goxha lehtësira punëkërkuesve.
atyre personave që dalin në pagesë papunësia apo kërkojnë ta përfitojnë pagesën e papunësisë. Ligji, ai vendimi numër 254 që doli, apo paketa numër 1 Rama, e qeverisë Rama, ishte për bizneset e vogla, deri në 14 milion lek xhiro vjetore, dhe pjesa tjetër, personat që i kanë që në marrëdhënë e pune me sigurime, kanë drejt vinë dhe të aplikojnë me 5 dokumenta, gjithsej, për të përfituar pagesën e papunësisë. Ne nuk i jepim, nuk i japim ofertë pune, nuk i vonojmë, apo procedurat janë shumë të thjeshta për të bërë, vetëm bëhet regjistrimi ke Albania. Ishin 5 në moment, në momentin e parë kur doli paketa, tani ne themi që janë 3, sepse në bashkëpunim me Drejtorinë e Përgjithshme dhe me Ministrinë e Financave ne mundësuam që disa dokumenta që qytetarët duhet i merrnin vetë, sepse janë dokumenta personale të vetat, në përmjet sistemit të qarkullimit të dokumentave, ne i marim sot nga sigurimet shoqërore dhe nga tatimet. Dhe ne këto momente, nëse, gjithmonë nëse personi aplikon për të regjistruar tek e Albania, neve i kërkojmë lipresën e punës, qoftë edhe fotokopiume duhet të anisim në përmjet adresës e-mailit, me një fjalë me postën elektronike, fotokopje kartës identitetit dhe numri llogarisë bankare. Këto 3 dokumenta që nuk kemi ku i gjejmë neve, se po mirë do ishte që çdo personi të gjejmë neve gjitha dokumentat, mos i nxjerrim nga shtëpia, mos i sorollasim nëpër institucione, por ama që këto dokumenta janë personale të gjithë secilit dhe ne nuk kemi ku i gjejmë. Pjesën tjetër, të gjithë sepse ligji nuk ka ndryshuar, ligji zbatohet pikë për pikë, dhe neve dosjet për gjithë se cilin do t'i bëjmë konform ligjit, sepse dosja do kopsitet, çdo dokument do sistemohet dhe do futet në dosje, dhe këto dokumenta që personat do t'i sjellin ke neve, o në përmjet postës normale, ose në përmjet postës elektronike. Por, ata personat që do t'i sjellin në përmjet postës elektronike, që do të thotë këto dokumenta nuk janë original, janë të skanuar, në një moment të dytë do t'i sjellin, kur të marroj ke histori, do t'i sjellin dhe do bëjmë plotësimin e këtyre dokumentave. Zoti Buka sqaron se cilat janë kategoritë që përfitojnë nga paketat mbështetëse ekonomike të miratuara nga qeveria gjatë kësaj situate. Ke paketa e parë, ke paketa numër 1 e qeverisë Rama, ishte e përfshirë edhe pjesa e personave që kanë qenë në skemën e pagesës papunësisë. Personat që kanë qenë në skemën e përfitimit pagesës papunësisë deri në 10 mars, që do thotë ato që përfitonin pagesën e papunësisë, në paketën e parë ju dyfishua shuma. Nëse në bazë ligjit për pagesën e papunësisë çdo person merr 50% pagës minimale, u bë një pagë minimale nga 13.000 fjalë, u bë 26.000 lekë në muaj. Dhe të gjithë ato persona duke filluar nga marsi, e kanë përfituar këtë pagë. Kurse personat që dalin nga puna dhe shkëpusin marrëdhënien e punës, mbas datës 10 mars, do ta përfitojnë, siç është ligji, 50% e pagës minimale. Duhet ju lutesha gjithë qytetarëve që mos ngatrohen dhe të kërkojnë bonusin ke zyra e punës, mos vinë dhe të kërkojnë pagën e luftës ke zyra e punës, por personat që duan të përfitojnë pagesën e papunësisë, të vinë dhe të aplikojnë ke zyra e punës. Jo të vinë fizikisht, po në përmjet e Albanias, apo në përmjet e-mailit, apo në përmjet telefonit, ka të drejtë edhe biznesi, edhe individi të vinë dhe të aplikojnë ke zyra e punës. Në kushtet aktuale, numri i ofertave të punës është i limituar, shpreh drejtuesi i zyrës së punësimit Durrës. Neve në këto kushte që jemi sot, ne nuk kemi oferta dhe prandaj neve këto persona që po dalin nga puna për shkak të situatës krijuar, ne po i kalojmë direkt në pagesë papunësie dhe nuk po i japim oferta pune.
sepse gjithë bizneset janë në krizë sot, gjithë bizneset po mbyllen, janë të pakta ata biznese që po mbijetojnë apo po kanë punë. Kemi biznese që janë edhe që në këto momente po punojnë me Gjermaninë dhe kanë pas punë, dhe në mos gaboj javën që shkoj, erdhi një ofertë për punonjës rrobagjepësie. Nëse njerëzit janë të interesuar, nëpërmjet sistemit, ke puna, apo puna.gov.al, mund të shikojnë që kanë filluar të hidhen oferta. Nuk janë oferta cilësore, apo oferta të mira, por janë disa biznesi që kanë filluar edhe të bëjnë kërkesa për punëtorë. Vështirësitë më të mëdha gjatë kësaj periudhe i ka sektori i turizmit dhe ndërmarrjet fasone që bashkëpunojnë me Italinë. Bën me dije zoti Buka. Nga informacioni që kemi, sepse neve kemi komunikuar në mbas 10 marsit, kemi komunikuar me gjithë bizneset që neve kemi një bashkëpunim të mirë në qarkun e Durrësit dhe po themi pjesën më të vështirë e kanë pjesa e fasonerisë dhe ka filluar tani ta ndjej edhe hoteleri turizmi. Pjesa e fasonerisë që ka punuar dhe punon me Italinë, sepse pjesa e fasonerisë që punon me Gjermaninë e ka pak më të lehtë, sepse me kontaktet që kemi neve, pjesa me Gjermaninë po punon. Pjesa me Italinë e ka pas shumë të vështirë edhe para pandemisë që çfaqet në vendin tonë. Sepse fabrikat mëm që kanë ata në vendin fqinj, kanë filluar të mbyllen për para nesh, dhe nuk kanë pas mundësi likuiditeti. Dhe fasoneria, si që dim gjithë neve, luan me gjëra shumë të vogla. Situata e pazakonme të cilën po përballemi ka rritur ndjeshëm numrin e punë kërkuesve në Durrës, duke influencuar në ngritjen e nivelit të papunësisë. Ndërkohë që bizneset që operojnë në qytetin bregdetar vjen të kërkojnë mbështetjen e qeverisë pasi po shkojnë drejt falimentimit.